Yo, pije që shini, qa po bëni, që po anë titë kjo ka me konë një prank. Për kënë ka me konë prank i është për Arizonin. Pse, se sot e ka ditë lindjen, edhe thash qa mi bo, qa mi bo, qa mi bo, edhe këmë kujtu diqka. Shko në një. Happy birthday! Happy birthday! It's a prank! Pra, prank që më ka bo mu për linjën të emë, dhe që më këtë të qysh. Me një prank. Me, sot kesh me ta, këm dalë, adin këm pisë të anë, ja këm rru, adin të linjën këtë. Edhe dhe, e lamë ma vonë mu taku që donë, do më thonë, vi me Balonin, Albionin, edhe ta dhe bo një faneshtët. Tash, okej, okay, mirë, super, mirë, okej. Okay. Tash mja bo një prank. Tash ti shkova në market, ku marrë të sene, edhe që ku me bo është që kjo. Pra një, që ku marrë që kjo është në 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 qëta. Dyqësi, balona, si qira, pet balona, pet dy skita, një shlak. Pra, që ku me bo është me bo përshem o një balon. Ki, pra, vedem që kam e kon video me balon, do më thonë një torte me balon, do më thonë, po prank. Do më thonë, balon kam e kon qëtu, do më thonë kam e kon e kapën një diqka, edhe që balon ku me kapë për shemë me si shlanë, abdil, me si sene, ku me duke, ku me vojtë tamam, ku më dokë si torte. Pra, qatë moment, ku vjen për shemë këtu, ku më ta bo, hello, happy birthday, qëta ta ku marë për ty, edhe dhash, adim, e ditë lindin e ki edhe me ka me fryqia, me bo të hamam për vitin e ri, nëmaj se se t'in kësan. Kështu që ku vjen puna për me prej e torten, pa nëmaj për me hongër, a i ka me prej, edhe qatë moment kam i shpër... Okej, okay. Po nuk ka që kja, kjo ka nuk ka me kon vishë prank, po ka me kon double prank, po qatë moment që ta ta e kujet kjo pranki, ku ta shpërthen e jo shpërthen, a vëdhin tortja, edhe ja bëj, o, më falë, atin kjo kjeri sa për prank më të bo, kështë e kryva, kështë e takë modë për me tortin për me atin, e marë masani, edhe që kërë tortja për me, hajde të hajnë, do më thonë, kështë më smutë, kështë kry, për ta kry video, atin, në kry prank, kry kry krej, po për me është një prank tjetë, double prank, një tortë tjetër me balon. Qaja, qatë balon tjetër këmë mush me uj, në majë këmë bo në manë krej si torte, krej më dukë si torte, edhe, këtë kamera, kështë punë, kështë kry, me prej, edhe psh, këtë kam ullo. Ta që kjo ideja jem, që kjo plani jem, që kjo adin shoha bo, di shoha shko në mije, kësu që ish kena me bo. Let's go with the prank! Qëta valuaj në par, e bane e komush këtë me uvej që pëshini, edhe ju shtu, pa është pak e uvej, po në ka dertë. Puna një ma të vogel, puna se ajo shumë e madhe dhe probleme me bo ato, kështu që do të me kap. Do më thonë njës, që përshin një balon një kohë mirë me lepak, një kohë ka ikë, ta di që kena me ly me po torte, ta ma më dokë si torte, që që shkojnë. Mëso si krem, ma isto a mua puna si mëso si krem, edhe po qërë, në si më dokë majtrashë ma mirë, edhe ta bojmë, shkojmë. E në fëtyrë. Ich kiebe Hunger. Tash shkojmë dhe pjesa e shlagit në me e këto pjesë mi amlu ku e li paki, apte më do këta ma mirë që që e po you are
are. You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get in. Ούλα μισθός, προφέρω. Άμπα. Μα, νο, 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 νο. Σχολούμε τέτρεν. Μια σου πότ, δω, νι... Νι τραγεδί, σε σου δούμε δω, να μα φόν, δω στήμι. Φίτσε, πεπροβόη μόνοι έρ με τσιτό. Τάφτη νιάς, τώρα πόνα τσιό, τσιό, με ουι, έλεγες τώρα πόνα τέτρεν, πόκο τσιό. Këto i kojnë me lasë mjetët që të puna se mase këto ka shkijen shpet, apo den, edhe ka binë shpet dhe shte e këmë njësë shumë herët me bo, puna se këmë njësë se po binë vona, apo den, po më do të shtët ta shte do të me të të mëmen kovinë ata do të me pëjtë pak atë bikë që me njësë ne, sene, vene edhe ta shte e këmë binë një torte. Vi këtu shpet, edhe Janisi i bëj këtu shpet, ndrejsh të sanëve që këmi e qiti këto, ku me ndrejsh me mbluva të ty, edhe kërju edhe me thonë me njerë shkajtë kësë happy birthday, pa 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 edhe bëhë, su që shafë funksionon. Let's go to the prank! Njerës, Arizona jo ardhë, edhe ta që Janisi me kohë në prankit, pra komon të gota për me qiti të blonë të sanë, këtu që ta vazhdoj ma pëhana jo. Let's go! Prank time! Qaj të bërë, bro? Pse po nga ndërhynë në privatësi? A ban? Po qaj të bërë, vish? Na qëtë një shto... Po dhe? Qëtë një shto, nuk ka së samë, së samë. Misë asa ban tjera shto e. Unë e kjo s'po kom qef, për atë të në të dime. Po më dorë të përsa. Mos o gëtë me më bërë farë prank, gërë që i kam e në vlog e më në himë, në i sanë me më bërë. Pesat, si di... Vini që do që në qëtë shka ju kofi u me të tërë. Jo, pasko. Qëtë shka ju kofi u me të tërë. A këtë në tërë, të ndrujë venë, a bje të kofë ty. E bre, bre që atë të bëjden. E ko ati notë, që ka këpës buë në Atina. Po, sa në s'kemë bëjnë. Se shkoj u venë në erë, veç e për që i dyktodhe, e së të ashtë ditë. Qa vonë forë me konë prejti më smorë dhe e të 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow, s'pëdi që ako mrena. Po t'ja t'lejtë. Kaj torte është mrena. T'ja bërë dhejtë zërë. Wow, nuk pëdi që ako mrena. Kjo. Wow, po përsi më kur prejtë që më qepë një këdesh ma incën. Zdi pëse kom qef me dhe është fajitë se kur prej tërë. Edhe onë e kom qef të shush morun. Edhe kom qef që shtu me prej. Paj? Ta të... Wow! Wow! A për dite. Për të përta, për të apër të tonë për me asë. Për me a? Kër e dite? Pëse më në... Pësa të dite dhe a? Jo. Për e me e ke bje torta. Fonde. Arba. Për e tash për veshë, bro. Tash kom qenë në veshë. E kështë ato, hajë. Bro, t'jore. Bro, prifë shi, sej! Mërë, nërë. Ku telefoni vesh dhe, hajë. Happy birthday! E për të... Kërë e përti? Pas ka pa vite do një jashtë me këta. U, mu të bërë. Wow, që është kjo? Wow, që është kjo? O, për sënë këtë, për sënë këtë. O, he këtë. Me tash me hongre dhe herë fojnë njëta. Ta dhja, bë. Kjo e torti e vërti. Wow! Që, më së ta për i shefin. Aje, vetë. Kjo këta. Që hongre, bë. Qëka këta? Aso është lega. Alla sa je honje. Që kjo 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 kom fori jam. Qa këta djapa? Djata, qa është da? Shmand! Djata, gjil. Shmand, nejt, nejt. Alla një, anë një prank i fort kjo, valla. Mos më gjithë, mos më gjithë. Në hon. Ha. Ha! Wow. O, kjo bërë. Kjo e hongja. Që që kjo, kjo ka dhe me... Kjo ka kontë e ditë të burë. Kjo ka dhe me në gjyë. Jo vësa mund kur merë dhe qëto e hongra.
Shumë e ku mungë e prengë nga. Ta të po prengë nga. E ku po budaloqe. Unë e tupi. Fën. Qëllë, kurzo kurzo. Që ku e kam edhe. Këtu me hongër. Qo bes tu? Që që ka po njës? Që mi ashtu? Që me bashka atin tonë? A këm duri shlo këtë bëlla? Një dojë pa më shumë herës. E, që ka që ke përgjëdhë është përsoj që ka përqy. Nuk ka funksionu shumë mirë pranki, po dollë shumë funny. Po që kënë qërë, apet mja bo prank, arzojnë duse djemëve tjerë. Shumë një komente, ku më apet mja bo prank. Edhe më sarani, bo një follow Instagram, jo Adriatik. Ku ka postime të reja, rrët kanal, cilë jetë të samë personale. Edhe, shko bo një like, bo një subscribe, bo një pjesë Aqua Family, që një majma bot, ku e një pjesë të tënëve. Për më shumë video, pa im dhe e në.